Jo, nuk është as Bangladeshi, as Pakistani. Ky është qyteti i Shkupit. Çfarë bashkon Republikën e Maqedonisë së Veriut me Indin, konkretisht Shkupin me New Delhi, ajri ndotur. Edhe pse këto dy vende janë shumë të ndryshme për nga madhësia dhe popullsia, por ajri ndotur i prek qytetarët njësoj. New Delhi shpesh mbulohet nga smogu, shkaktarët kryesor janë transporti, si dhe kompanitë dhe fabrikat. Në Maqedoninë e Veriut ndoqja më e theksuar është mu në kulmin e dimrit. Qytetarët e Shkupit, Tetovës, Gostivarit dhe Manastirit janë të prekur nga kjo dukuri për faktin që